mesazhet e koduara të Izeta Gjis dhe deklaratat e bushme të Berishës për Haklajt. Rikthimi i Izeta Gjis në Shqipëri dhe hedhja në qarkullim të mesazheve të koduara, herë përmes avokatit dhe herë përmes të dashur së tij, kanë trazuar jo pak politikën e Tiranës. Nuk janë të pak ata që i besojnë versionit që Haxhia erdhi në Shqipëri pas një marrëveshjeje Erdogan-Rama, ku ky i fundit të përdor dëshmitarin kryesor të ngjarjeve më të tmerrshme të periudhës 92-98 si kërcënim ndaj kundërshtarit të tij më të fortë politik Sali Berishës. Në një lidhje me këtë ka reaguar sot e dashura Izeta Gjis, e cila pretendon se është kërcënuar me qëllim që të detyroj Tropojanin që të bashkëpunoj me dikë. Tema për të cilën Haxhia di shumë janë vrasja e Zemajdarit, por edhe eliminimi 10 personave në Tropoj përfshirë dhe vëllezrit Haklajt për të cilët Berisha ka folur rrallë. Megjithatë, Berisha ka bërë 2 deklarata të bujshme për ta, duke i akuzuar si fisi që përgjaku Tropojën dhe se i kishin bërë prit në këtë qytet për ta vrarë. Mua më kam bërë prit, por nuk ndalova dhe vazhdova mitingun, e shprehur më parë Berisha duke vijuar. Këta vran Tropojën, vran shumë njerëz të pafajshëm që nuk kishin asnjë lidhje, përveç se kishin përkatësi të Partisë Demokratike, studentë të dhjetorit, Naim Dizdari, Abdyl Matoshi. Mbetet për tu parë se çfarë do të kërkojë konkretisht Izeta Xhia për gjykimin e dosjes Hajdari dhe nëse do të thirren të gjithë dëshmitarët, njëri prej të cilëve është pikërisht Sali Berisha.